nderuar të rijikues të dashur vëllezër dhe motra më kristin ja ku jemi së bashku në emisionin e parajavshm besimi i kishës ortodoks. Në këtë emision do të flas për një temë që besoj se do të na interesojë. Shpesh kemi dëgjuar se ka gjinde, ka zana, ka peri, ka dragoj, të cilë ndikojnë jetën tonë njerëzore në jetën tonë familjare dhe shoqërore. Madje ka disa që pretendojnë se këto gjinde peri dhe zana janë kryesa të krijuara nga Zoti, nërmjet angjive edhe njërzve, janë kryesa të kryuar prej zjarit dhe si pas tyre ato kanë, një, kanë trup, si që kemi dhe neve, kanë gjinji, si që kemi dhe neve, kanë familje, por kanë edhe fe, pra që mund besojnë në Zotin, ose nuk mund besojnë në Zotin. Madje, klasifikohen si të mirë edhe të këqinë. Por, uh, edhe mitologjia jonë të dashëm më krishtim, pra mitologjia jonë për shumë e posi i kreshnikve, na fletë për këto zana, këto peri, këto gjinde, këto diçka, që jam pies edhe sonë. Duhet uh, të shikojmë këto në këndvështrimin ton të krishtere orthodox, që farë në mëson shkrimi shenjë, që farë në mëson teologjia jonë, a egzistojnë këto, a, a egzistojnë të loj kërjesa, a kanë dikim uh, të kë njëriju, edhe uh, aqë më tepër të besimtari. Krishterimi i krishter orthodox bazohet në shkrimin e shenjtë i cili është shkruar 1500 vjet para Krishtit në 100 vjet në pas Krishtit dhe në traditën e shenjtë të kishës apostolike dhe uh, po ti uh, vëmëre me vëmëndje uh, shkrimit shenjtë dhe traditës së kishës apostolike nuk gjendet as një vend ku na flitet për këto gjindet këto perit, këto zanat, këto dragoj, pro këto krijesa, mitis ëngjive dhe njërzve. Uh, Dim se besimin dhe adhurimi ndoshta të këtyre gjindeve, perive, zanave, dregojve, vjen nga fetë pagane, të cilët ishin para krishtit, por edhe në basë krishtit, si që përmënda edhe të epos i kreshnive, ku nga flitet për muin dhe alilin, ku nga flitet për disa zanë që dorën nga uj, që i dhanë qumësht të dhe a i mori një fuqim binatyrore e diçka tjetër. Por, kisha në orthodoxe, si shtash e mbështetur në shkrimin e shenj dhe në traditën uh, e kishës, e uh, apostolike, i ka trajtuar këto krijesa si angjëj të rënë, pra si angjëj të rënë ose si demon, të cilët të rënë me kërëtarën e tyre Eusforin ose Luciferin, i cili ishte i pari që u rebelua kunder përëndis dhe uh, gënjohë vetën me egoizmi dhe krenarin e ti, Duke dhe një të e osforike duke gënyer dhe 1/3 e angjëve. Dhe kështu ne dim, siç na thotë Zoti Jezu Krisht, që djalli bashkë me 1/3 e angjëve ra si një rufe nga qielli. Dhe kështu ai nga një miki përëndis, i Perëndis, i quajtur Lucifer, Eusfor, angjë i agimit, u quhet Sadana, që do thot armik i Perëndis, djall që do thot shpifës. Dhe angjë të rën do u quajtën rebelët ose demonët. Prandaj, neve si të krishterë orthodoks, nuk besojmë se ka kryesa mes angjeve dhe njerëzve, pra uh, kryesa aqë më tepër me trupa si që kemi dhe ne, me gjinis si që kemi dhe neve, por këto kryesa janë demon uh, të cilët shfaqe në forma dhe trajta të ndryshme uh, për të namashtruar neve. Dhe uh, historia e njerëzimit është mbushur shumë me këto shfaqe të këtyre uh, demonëve të paraqitur në këto trajta dhe forma të ndryshme. Dhe mund të themi se uh, ëngjëjt të cilët janë krijesa mendore, pra dhe klasifikohen në besnik dhe në rebel, ndoshta ata kanë ndë një trup eterik, ëh, eh, siç na thon dhe etrit e kishës, po asnjëherë një trup fizik siç e kemi ne, sepse uh, etrit e kishës kam ngulin se vetëm perëndia si shpirti i pastër është pas një lloj materie. Kurse çdo lloj krijese e krijuar nga Perëndia, ëh, eh, ka një loj materje e, eh, si që kemi dhe neve, e, eh, që kemi shpirt edhe trup. Por as njerë nuk mund të pranojmë se këto kryesa, pra gjinde, peri, zana, atjera, ka një trup material si që kemi dhe neve e, eh, që mund të hynë në kontakt edhe fizik edhe seksual me ne. Kjo është një diçka kategorikisht e pa pranushme dhe endaluar. Demonët, e, eh, të cilët për ne shfaqen në forma dhe trajta të ndyshme, e, eh, e, eh, Mari forma fizike në pra të ndryshme dhe për t'i mashtruar ata të cilën nuk kanë dije ose për t'i shantazhuar njerëzit. Kjo vërtet na vjen nga shkrimi i shenjt, por si shtar dhe nga tradita e kishës dhe jetët e shenjtorëve, ë uh, kur demoni është shfaqur edhe si një drite, këtë na i thotë apostull Pavli dhe djalli shfaqet edhe si anjë drite. Pra, për t'i mashtruar uh, besimtarët. Por a i shpachet si burë, faqet si grua, shpachet si shpend, si zvarën nikë, insektë, me forma nga më të ndryshën mashtruse, e, por duke mos pasur trup fizik si që kemi ne, ata e kanë të pa mundur por të hyrë në një kontakt tropor me njësit, por në të tjela raste, fatke si ishte ndodhin të disa njërës ndodhin një loj kontakti fizik i cili dikush më të të që unë kam një marrëdhënie me një xhin, me një perim, me një zan, ë dhe mendojnë se ka krijuar një lloj lidhje martësore dhe kanë marr fuqi të mbi natyrshme. Por në të tjera raste nuk kemi asnjëherë një kontakt fizik ose seksual si mund të pretendohet, por është keq përdorimi i fantazisë së këtyre njerëzve, pra Ky lloj demoni i cili shfaq në këtë trajtë në këtë forma, ë jep përshtypjen personit të e, e ka poseduar mashkull ose femër, sikur ai ka krijuar një kontakt seksual dhe ka krijuar një lloj lidhje fizike, por çdo gjë është një iluzion, është një fantazi. Prandaj nuk pranojmë asnjëherë që ëngjëtrën, pra demonët të krijojnë një kontakt fizik me njerëzit për të krijuar për atë bashkimin fizik ose të për të krijuar edhe fëmijë ose një lloj familje për zier njerëz dhe gjinde, zana te peri. Sipas mësimit të etërve të shenjtë, në këtë rast kemi një posedim, një demonizim të plotë të njerëzit që vështirë se mund të lirohet nga dikimi demonjak madi as nga vetë zoti, sepse i poseduari në të tida raste, kur ka pranuar një kontakt fizik, me me demonin që shfaqet në forma ndryshme si tham gjin, peri, zane, diçka tjetër, burr ose grua, është bër njëshme demonin, pra jo vetëm shpirti i tij është poseduar, por dhe trupi i tij është bër një banesë e demonit, kështu që ai e ka të pandashme këtë lidhje me këtë demon dhe ky është i poseduar gjatë gjithë jetës deri në përjetësi pastaj. Prandaj, duhet du pasur kujdes dhe asë njerë nuk du të pranua një të ndimi tijil, i cili vjen në forma dhe trajtë ndryshme, këte kemi dhe një jetë shenëtorsh, kur djali e shfaqër si burë, shfaqër si grua, për të, për të nëzitur në kontakte seksuale, por gjithmonë ata i kanë lërguar atë atë këto loj formash, këto loj trataj demonjake a, me lutje dhe me kryqin e Zotit. Pra ndaj, të dashur më krishtin, ta keni a, të qartë këtë punë, nuk ka kontakt fizik me dëmorët. Aji që pretendon se mund të këtë një kontakt fizik me një uh, gjinë, një peri, një zanë, aji është i poseduar dhe mund temi se këj njëri ka hyrë në një red vizion që nuk del do të ma. Uh, por, edhe dishka tjetër. Të gjojmë uh, nga disa njërës rë, që thonë që ka gjinë dhe uh, fetarë, pra, ki përkasi një feje madje, ata thonë që ka dhe gjinë të kryshterë ortodoks, katolik. Dhe ë uh, ju ju thon njerëzve për shembull që uh, unë nuk kam çfarë t'ju bëjuve, sepse ju keni një xhint të, të krishter, ortodoks e katolik dhe uh, që të shlirohen nga ky lloj xhinti duhet shkoni në një kishë. Ë uh, të pretendosh se ka një xhint të krishter, ortodoks e katolik nuk ka asnjë bazë biblike, ë uh, por kjo është një lloj mashtrimi ë uh, me nga të mashtruarit. Dhe Kur ky personi pretendon se e, ka një njohuri në në tekjinde tekzana tek perit dhe thot që ka gjinde kokofort të, të krister ortodoks dhe katolik, ë, këta janë duke mashtruar veten, duke mashtruar dhe të tjerët, sepse në disa raste kur këta i njerëzit, ë, dhe djalli ose demoni i cili ka hyrë atje te ky person, nuk kërkon të largohet, atëre ata për të justifikuar pa fuqin e tyre, kërën një loj shpikjet të tilë për thënë që unë nuk mund të ndimoj ty, sepse gjindi që ka jyrë të këty, ose zana, ose peria që ka jyrë të këty, është i kryshterë dhe unë nuk mund të ndimoj. Por në tila raste kemi një loj mashtrimi, dhe aq më tepër kemi edhe futjen e një konflikti fetarë. Kjo është sa që është arake, aq edhe e gjenjeshtër dhe dashake që mund temi, është në dëm të njerëzve që vetëm tallen nga demonët, pra që shfaqen si tash në forma ndryshme xhinde perizana e tjerë, por tallen edhe nga këta ë lloj yshtësit, të cilët ë i tallin njerëzit, i përdorin njerëzit, ju marrin të para, por ë edhe i shojnë në rrugë pa krye. ë Tham që për krishterimin uh, këto lloj krijesash, Uh, që janë kërjesa ëngjë të rën uh, dhe konserohen demon, uh, mund t'i pësëdojnë dhe mund t'i mëndojnë njëzit uh, kur atan uh, dër, dërsulen të njëzit të ushton nga një magjistar, ushtës, yshtë, medium, falgjor, apo dikush i malkon, uh, apo nga një njeri që ka syri në keq. Por kur këta demon, ëngjë të rën, nuk mund largohen nga njëzit, ëh, uh, duke pretenduar këta se ka një fuqi kundër demonëve, kundër gjinëve, kundër perive, kundër zanave dhe ë pretendojnë se mund t'i largojnë me lutje në në çfarë do gjuhë që mund të bëjnë atë. Ai njeri që pretendon se mund t'i largojë nga vetja e tij këto lloj ë uh, fuqirash ose këto lloj krijesash që ne i i vëmë të gjithë me një emër që janë demon, pa pavarësisht statusit që ai mund të ketë, pavarësisht emri që ai mund t'i vendosë vetes është një mashtrues i ndërgjeshëm apo i pandërgjeshëm i cili ë uh, mund të jetë i mashtruar edhe nga vetë demoni ose xhindi në formën që shfaqet, duke i pretenduar ati se a ka një fuqim binaturore dhe pretendojt se a i ka shpaj, i për shumë ose një angjë, ose një profet, ose një hazret, ose një baba, dhe a mendon se ka këtë fuqim për të larguar këto loj kryesa që i mundon njerëzit dhe pretendon se mund të, të shëroj dhe mund shëroj njerëzit. Fatkesish kemi shumë të tilë që shfaqen si dhe kërpullat në basqiut, në këtë vëndin ton tani me një lojt demokracie, është do kush i lirë lir të shpret, të shfaqet, por duhet pasur kujdes, sepse jështë do kush ka të drejt dhe jështë do kush të të vërtetër. Uh, pra, uh, as njerë një njeri nuk mund të pretendoj se mund të largohi një ëngjë të rënë, sepse uh, a i nuk e dëgjon një rënë. ëngjithë të rënë është një demon, i cili është armikë i Perëndis, është dhe armiku i njeriu dhe patjetër që është si të më i fuqishëm si njeriu dhe kërkon ta komandojë dhe ta kontrollojë njeriu, në dhe jo të komandohet dhe të kontrollohet nga njeriu. Por ka raste kur demonët ose gjindet, mund të themi, bëjnë mrekulli në fojza, uh, por sikur ata largohen nga njerëzit e pushtuar. Pra kur diku shkon te një yshtës, te një fallë gortë i magjistar ose dikush tjetër që pretendon ë me emrin që i vendos vetes se ka fuqi kundër demonëve, kundër xhindve, kundër perive, ndodh një çuditë tillë që ë sigur largohet dhe lirohet. Atëherë pse ndodh? Nuk kemi se njeriu e urdhron djallin, demonin, ë xhindin që të largohet, por Në tila raste kemi një loj lojet pa dukshme që bën vetë demoni, i cili e largohet nga i poseduari që e para të mashtroj atë që pretendon se ka fuqi për t'i dhënë ose për t'ja përforcuar i denë se a i është vërtet i, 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 i fuqishëm dhe ka këtë fuqi për të larguar demonët dhe gjindën nga njerëzit, por edhe për të mashtruar klientin, pra atë person që ka vajtur të kënjë njëri dhe kërkon me, me lutin e këti falgjori, magjistari, yshtësi, e, që të lirohet nga demoni. Pra, këtu kemi një lojtë padukshme që bënd djali dhe kë angjel i rënë kë demon, që mashtron edhe yshtësin, por mashtron edhe njëri unë e poseduar. Uh, do të dimë se magjia ekziston, ne ne kemi folur, e kemi trajtuar dhe uh, magjitë ekzistojnë që nga lashësia dhe janë formula ose rite okulte, pra të fshehura, të mësuara nga angjëtë e rënë, pra nga djallë dhe demonët tek njerëzit, të, të cilët uh, mendonin se kështu mund të kontrollonin uh, të tjerët, mund të kontrollojnë fuqinë binatyrore, por uh, këto formula magjike nuk kishin gjë tjetër veçse kontaktin me djallin me demonët, i cili shfaqe i në trajta dhe në forma ndryshme, sa njëzit me nduan se ato ishim përëndi dhe kryuan statuja, kryuan idhuj, i adhuruan, e tjera tjera, ju bën shërbesa, ju bën flime, madje dhe flime njërësish, por në vetë vete të gjithë përëndi të kombeve, si shna thua dhe të psalmi, janë demon. Pra, të gjithë ato dojë përëndi që ne kemi të gjuar para Krishtit, dhe që ishin përëndi që vinin që nga Babilonezët, vinin nga, nga, nga Egyptasit, vinin nga Grekët e Lash, vinin nga Romakët, nuk ishin gjithë tjetë vesën demon të forma dhe trajt atë dyshme që kishin marrë emrat të ndyshme, Poseidoni, Afordita, Diana, Mërkuri, Apolloni, e, Dea e gjithë ka tjetër. Dhe, po të shikojmë historiku e këtyre, nuk janë gjithë tjetër vese e, e, pasione njerëzore të cilët janë mitizuar. Për shumë, atë njerëzit donin të pinin verë të deshën. Dhe shpikën një loj përëndie që është përëndia e verës, që është Dionisi, përëndia e verës. Ose përëndia i luftës, mërkuri, ose përëndia i epshi, Diana, e gjithë e tjera, ose afertita, që kështu njerëzit të justifikojnë pasionet e tyre. Dhe, duke qytur këto lloj perëndi që kanë të tilla dëshira, atë edhe njerëzit justifikuan, pse kur i kanë perëndit mos i kemi edhe ne edhe kështu krijuan dhe atë shoqërinë e perëndive, siç ishte Zeusi bashkë me 12 perënditë e Olimpit, ë që ishin në, në Akropol e diçka tjetër që nuk ishin gjë tjetër veçëm sa jesa njerëzish mite që njerëzit të justifikonin ose të qetësonin ndërgjegjen e tyre që akuzonte për mëkat, sepse ndërgjegja është zëri i Zotit tek çdo njeri dhe ë të justifikonin si shtashë këto pasionet e tyre. Madje kishin krijuar edhe atë si quhet kurvëria e shenjtë, ku në këto tempuj kishte edhe prostituta që duhet shkoje me ato prostituta që të merrë fuqinë afër ditës Dianës ë dhe kështu pra nëpërmjet këtij kontakti seksual brenda të një pagese ti merrje këtë fuqi. Shikoj deri ku kishte arritur ë ky lloj mashtrimi që kishin për djalli. Pra ë Magjia, që nuk është gjithë tjetë e vese një kontrat me, me djalin, fatke është mësuar që nga lashtësia. Dhe njështë duke bërë magji, nuk bërë një tjetër, vetë se hynë në këtë mardhënje me këta agjë të me kërëtarën e tyre e osorë. Uh, Zoti përëndi, na fletë në Bibël, uh, kunder përdorimi të rriteve magjike dhe dënon të gjitha ta që mere me magji, ose kërkojnë ndimën e një magjistari. Uh, në ligjin e mësijut në tre kodet e mla të levetikut, eksodi, ligji për të rirë, e ndalën ma gjinë dhe dënimin me, me dënim me vdekje. Shikoni që farë në thurët, mos ju drejtoni me djumve dhe magjistarve, mos ju konsultoni për të mos ndotur me antë të tyre. Unë jam zoti për ndhja juaj. Pashdojmë, të mos gjithë dhe mi disjush, që e kalon birin ose birin e vetë në përzjarë, uh, asdo ndonjë që praktikon shortin, prafalin, bën parashikime, interpreton shenja dhe merret me magji, as ai që përdor yshtje, as me djume që konsultojnë frymrat, as magjistar, as ai që ndjell të vdekurit, sepse të gjithë ata që merren me këtë punë neveriten nga Zoti dhe për shkak të kësaj neverie e Zoti është duke i përzën përpara teje, pra popull që ishin dhe ti do të jesh i përkryer përpara Zotit, për ndistën sepse kombet që ti do të dëbosh i kanë dëgjuar shortarët dhe magjistarët kurse ty Zoti Perëndia i yt nuk të ka lejuar të veprosh kështu. Ky ishte një ligj që u dha popullit të Izraelit që në atë ishte vetëm i popull që besonte në Perëndin, të gjithë popujt e tjerë ishin pagan, ë ishin njerëz që merreshin me me formula rite ë uh, ë uh, okulte, magjike dhe mendonin se ishin lidhur me Perëndin, por ë nuk ishin lidhur me asgjë tjetër veçse me demon i cili shfaqej në trajtje të ndryshme si angjë, si perend, si forma të ndryshme perëndie, gra, burra, zana, peri, xhinde e tjerë. Dhe njerëzit siç thash ishin të mashtruar. Por vetëm populli i Izraelit kategorikisht nuk duhet merrem me asnjë lloj formule magjike, yshtje ose një lloj adhurimi që bëhet këtyre perënditë që në vetvete nuk janë se demon. Por edhe në dhjatën e re, pra që fillon me ardhjën e krishtit dhe mësimin e apostove dhe kishës apostolike, përsëri magjia kundështohet në mënyrë të prerë, ma dhe qëhet një mëkat mishor, shtazor, i natyrës rënd të njëriut. Dhe veprat e mishit janë idhujtaria dhe magjia. Uh, për magjistratë e papenduar, nuk ka asnjë tolerancë për paragjyqit perëndis, sikoni çfarë na thuhet te libri i zbulesës, kurse për frikacakat dhe të pabesët dhe të neveritshmit dhe vrasjet e kurvrusit dhe magjistarët, pjesë e tyre të do të jenë në liçenc që digjet me zjarr dhe qufër, qufër që është dekja e dytë. Pra, shikoni se shkrimi i shenjtë është kategorik kundër magjive, riteve, formulave në lidhje me këtë botën okulte, pra të angjëve të rënë që shfaqen si gjind, shfaqen si peri, shfaqen si zana, shfaqen si dragoj, e forma, e forma nga më të ndryshme. Prandaj të dashu më krishtin, shkrimi shendë është kategorik. Por, edhe kisha orthodoxe, cakton dënime kanonike për gjitha të raste ku kemi një person i cili bën magji ose dhe dikush që shkonte një magjistarë. Për shumë, uh, sinodi i gjashtë e kumenik, në kanoni i e një, kanë uh, dalon me largim gjashtë vjeqarë nga kungimi hynor ata që shkojnë për ndim të kë magjistarë, të ka që thonë fatin dhe gjitha ata që bënë gjera të kësaj natyre, nëse që në veprat të tyre dinake, për përfundimis në nga kisha. Pra, shikoni se kisha apostolike, kisha në orthodoxe, jo vetëm dalon uh, magjistarën dhe bëjnë magji, pra nuk e pranonë, as një loj lidhje me këto loj kryesash mërë si që të duash ti, vëja e mërë si që të duash, po gjithë janë anjë të rënë, janë demonë, dhe uh, për, jo vetëm aji që mërë drejt për drejt, po si shtash edhe aji që kërkom dhimën e tyre, madje dënohet me një dënim 6 e qartë largohet nga kongata. Fatkesisht, ka të kështerë, edhe të kështerë ordo nga padituria, nga naiviteti tyre, ata uh, nuk i lutën Zotit Jezu Krisht, nuk shkojnë në kishë, nuk marrin uratat e kishës nëpërmjet priftit, misteret e kishës, por për zgjidhur problematikat e tyre ë psikologjike, fizike, sociale ë shkojnë dhe në këto fallxhor me dium magjistar ose të një feje tjetër që nuk është e krishterë ortodokse dhe ë mendojnë se ata mund t'i shërojnë dhe mund t'i shërojnë nga këto ë probleme psikologjike, fizike, që mund të jenë dhe lidhje magjike, ose posidime demonjarë. Por, atë bë një gjithë ga buër, pra, si tem, ata hynë në rethin vicios të djallit, të angjelit, të rënd, të demonve, dhe a, të rathojnë krishtin, a, besimin ortodoks, dhe marin kështu një ndëshkim. Sinodi lokal i Ankaras, kanonit 34, kanonizon me 5 vjetë privim nga kungimi i norë, sa futin si edhin magjistarët në shtëpin e tyre, të gjenë magji e, që, i bë, që ja u bëjnë të tjerëve. Pra, fatkesish, ka edhe kryshterë që për të zhidur problemet e tyre në familje e tyre, duke menduar se kanë magji, nuk shkojnë të marim priftin për të bërë një ajazmo, bekimin e ujtë, të ujtë vogërës të madhë në shpi në tyre, por shkojnë, gjenë, dëgjojnë, sot ka shumë nga këta, madje dalje dhe në përmedja, dhe shkoj dhe i barin për të gjetu ma në shpinë e tyrë. Vasili i malë në kanonin 65 i vendosë falgjore dhe me djumët me të njitin fatë me vrasësit dhe i dënon me 20 vjetë ljargim nga kungi minorë. Pra ata që drejt për drejt meren me magji ose me falë, nga kisha dënonë si vrasës me një dënim 20 vjetësharë. Pra, kjo është një dënim që largohen nga kungata, si pas shëmasilit malë, Ua, por në qëfëse përsëritit, a i largohet automatikisht nga kisha. Uh, pa se sot kisha e në orthodoxe, uh, i ka ullur këto lojtë dënime, kjo nuk do të thotë se kisha uh, ka toleruar uh, okultizmin, magjin, falin, medjumet, uh, oroskopin, yshtjen, uh, gjithka që mund t'i bëj njëri drejt për drejt, ose mund t'i marrë nga tjeret. Kisha është kategorike dhe ndalon. Dhe përsëri dhe sotë, ka kanune që ndalojnë nga kungata. Dhe në qofë se ke bërë këto mëkate, me di ose pa di, drejt për drejt, i e marë me yshtje, me falë, me magjira, me, me djume, ose ke kërkuar në dimër e dikuj tjetër, asë nuk duhet shkosh është të kungoesh, sepse ti ke bërë një trahti ndaj Zotit Jezu Krisht, sepse ne ku pakzojmi në emërtatit, birë dhe shpirtishet, imi bërë bita adaptuar të Zotit e bërë krishtër, kemi kriu, kemi lidhur një kontratë me me Zotin Jezu Krisht, ai është si dhëndri shpirtit tonë dhe ne jemi kemi bërë një lloj fejese dhe zakonisht kur uh, një fejuar tradhton fejuarën e tij, ai ajo bën kurvëri dhe prish atë lidhje, kështu edhe neve që shkojmë tek magjistar, tek fallxhor, tek mediumet ose dikush që nuk është i fesë së krishterë ortodokse, ke bën një lloj kurvërie shpirtëror. Dhe ne asnjëherë nuk duhet të shkojmë sikur s'ka ndodhur asgjë në kish, aq më keq të kungohemi sepse kungata kthehet në dënim. Prandaj duhet patjetër të dashur më Krishtin të pendoheni, të rrëfeni nëse keni bërë këtë mëkat. Ëh, jeni marr drejt për drejt ose keni kërkuar ndihmën e të tyre. Sepse ë në qofë se nuk rafeni, më katë mbetet e juve dhe në qofë se vdisnim me këtë më katë, shkoni automatikisht në ferë. Do të dim se gjithë magjitë të bardha dhe të zeza, ë të gjitha janë dikim demoniak, të gjitha janë magji, ë dhe janë posedim nga demoni, janë posedim nga një xhin, janë posedim nga një peri, janë posedim nga një zan, nga një dragua që e tham dhe e përsërisim, nuk janë krijesa ndërmjet ëngjëve dhe njerëzve si pretendohet diku, por për ne të ortodoks janë ëngjëj të rënë, janë demon në forma të ndryshme kamufluese. Duhet të adhim se magjia dhe ndikimi i gjindeve e kanë fuqin të këmëkati personal, prinderor, dhe kjo është arsuja pëse njëzit vuajnë nga demonët, nga gjindet, eh, sepse ata kanë mëkat. Êshtë mëkat i të rëshguar nga prindrit, prandaj buajnë dhe fmit mëkatet e prinderve, ose është mëkat personal. Eh, Biblia shpallë, në fakt nuk ka asë njërit të drejt në bitok, që bënd të mirën që të mos më katojë. Dhe tek letra e uh, apostullit Joani thuhet: Po të themi se mi pa mëkat gënjem vetveten dhe vërteta nuk është në ne. Mëkati uh, është përfundimisht një rebelim ndaj Zotit. Si rezultat ne që të pajtojmë me Zotin kemi nevojë për faljen e mëkateve. Dhe uh, pos na u falë mëkatet, ne jemi të ndarë nga Zoti, por jo vetëm ndarë nga Zoti, po jemi të ndikuar nga demonët. Uh, nëse mëkatet katët tonë nuk janë nuk janë falur, ne nuk do të kalojmë uh, jo vetëm këtë jetë uh, mirë dhe letësisht por as përjetësin. Dhe do vuajmë pasojat e mëkatit në përjetësi në vendin e mundimit, që është largimi i përjetshëm nga Perëndia dhe quhet Hadi ose Ferri. Mëkati njerëzor sipas Bibles lahet me gjak, ë uh, sepse te gjaku është jeta, a kemi të e kemi tek Levitiku. Prandaj dhe gjaku nuk duhet haj nga izraelitët, por edhe nga netë të krishterët, sepse ë uh, po izraelitët ishte zgjedhur nga Perëndia që të afrojnë në altar për ndjesën e mëkateve. Por nuk bëhet fjalë tu për gjakun e kashve, siç bëheshin therore para Krishtit, dhe vazhdojnë të bëjnë edhe sot uh, njerëzit uh, kurbane, por jo në të krishterët, se edhe do ta sqarojmë, ë uh, po bëhet fjalë për një gjak njerëzor, sepse nuk ishte kafsha që kishte bërë vjedhin, kurverin, tratin bashkortore, blasfemin, etjera, e tjera mojim në zohë, por e këshin bërë njerëzit. Por, para krishtit, lejo ëshin kurbanet e kashës, sepse ato ishin një loj ikone, një loj shëmbëlese e gjakut njerëzor që duhet të vinte. Uh, asni njëri nuk ka një gjak të pafajshën pa mëkat, sepse uh, ne vim me mëkat në së gjyshorë, se shënë dhe, dhe psalmi 50, në mëkat më lindin në naime, por, Uh, vim në këtë botë të kontaminuar me mëkat dhe sa po sa më shumë jetojmë në këtë botë ai më shumë bëj mëkat. Prandaj asnjëri nuk mund të shpëtoj veten ose dhe të shpëtoj të tjerë duke paguar me gjakun e tij sepse gjaku i tij është një gjak mëkatar dhe është një sakrificë e papranueshme uh, për Zotin. Ë uh, prandaj është dhe kjo arsyeja pse na zën magjit. Shumë njerëz nuk e kuptojnë pse na zë magjia. Sepse magjia z aty ku ë ka mëkat. Te mëkati fatkesish është dhe tek çdo njeri edhe te një fëmijë. Prandaj ë askush që pretendon se mund të largojë një gjind ë me yshtjen e tij, me fuqinë ti, e tij ë gënjen. Sepse njeriu nuk mund ta zgjidhi nga vetvetja problemin e mëkatit. Dhe ku nuk e zgjidh njeriu problemin e më mëkat nga vetvetja. Atëre djalli, gjindi, peria, në dragoj, vërja emrin si të duash, nuk mund të largohet. Prandaj dhe magjia nuk prishet nga njerëzit. Është e pamundur. Magjia është një kontratë që u bën ndërmjet njeriu dhe angjëllit të demonit, por në momenti që njeriu pranoi këtë kontratë, pagoi, sakrifikoi, atëre kjo kontratë është në dorë të djallit, të demonit, të gjindit dhe nuk prishet. Prandaj a, a, edhe njerëzit fatkesisht uh, bredhin andektej, nuk lënë gjë pa bërë pashkuar në shërrus, në yshtës, magjistar, por problemi nuk zhjithë. Më bëjnë gjithje më keqë dhe më keqë e ashë kur ndodhë me kështerët të cilët e kanë të zhjithu problemin e tyre, por i bjenë shumë largë dhe vetëm kur shkatrohen, uh, shkatrojnë, sakatojnë, hargjojnë gjitha parat, dhe nuk mbetën asgjë, atëherë kujtojnë të vinë tek Zoti Krisht, vin të vinë tek kisha. Ëh, uh, kështu kemi një tallje demonjake, një posedim deri në vdekje tek njerëzit naiv. Ëh, uh, dhe mbas vdekjes demoni i merr këto shpirtra, që i ka mbajtur të poseduar, dhe ëh uh, uh, të poseduar nga mashtrues, dhe të mashtruar, dhe duke qenë se këta nuk lidhen asnjëherë me Zotin, por mbeten të lidhur vetëm me magjistarin, me yshën, me fallxhorin ose edhe me idetë të tyre, ata mbeten përjetësisht të ndarë nga Perëndia dhe në momentin që ky vdes, shpirti i këtij personi të poseduar, djalli, demoni ka të drejtë ta marrë dhe ta hedhë në nën tokë, në burgjet e Hadit dhe përfundimisht në ferrin e përjetshëm, atje ku do vuaj vet djall dhe demonët. Uh, pra nda e të dashur më krishti njeri u nga vedvetja nuk mund të lirohet nga posedimi demoniak, nga magjia, nga syri keq dhe nga zhdo në dikim. Por, uh, nuk nga ka brektisur përëndia. Si pas dashurisë të planit të përëndis uh, për shpëtimin e njëzve të botës, uh, biri dhe fjala përëndis u bë njeri për e shpirti shenë dhe virgjesh mari, si që kemi dhe të simboli besimit, uh, dhe një person me dy natyra, hynore, që kishte uh, të marrë nga ati për para gjithjetve, dhe njërzore që e mori prej virgjeshës mari, por pa më katë sepse Krishti nuk lindi me far burri, si siç lindim ne neve, por lindi vetëm me elementin gjenetik të një virgjëreshe, Mari. Prandaj Krishti mor natyrë njerëzore për virgjës Mari me anë të Shpirtit i por nuk mori mëkatin. Dhe Krishti duke mos marr duke qenë pa mëkatshëm, ai ishte uh, flia pajtuese për mëkatet tona. Prandaj dhe Krishti quhet qingji i Perëndisë që shtyen mëkatet e botës. Dhe Krishti mori mbi veten e tij mëkatet tona dhe i shfuqizoj ato në krysh, sepse tham që uh, mëkati shlujet me gjak, dhe kryshti në krysh, uh, si them, sakrifikoj gjakun e ti. Dhe morim i vete malkimin e mëkatit, sepse është krajt i malkuar, është aji që varë në dru. Apostu të krysh në mësojmë për mënyrën e shpëtimin në krysh. Shikoni shparthot thotë apostu Pavli, sepse aji bërit jetë mëkat për ne, uh, ne që nuk njini mëkat, ne që të bëjmë drejtësia e Perëndis në të. Dhe apostulli Joan shkruan, ai është lyesi për mëkatet tona dhe jo vetëm për tonat, por edhe për të gjithë botën. Përsëri apostull Pavli në letrën e dhëtuar Korintasve thotë, Isu i vdiq në kryq si njeri duke marrë dënimin që ne meritojmë. Si Zot vdekja e Isuit siguroi falje për mëkatet e mbar botës dhe Isu në ditën e tretë u ngjall së vdekurish duke shpallur fitoren bi mëkatin dhe vdekjen, sepse vdekja nuk mund ta mbante Zotin Jezu Krisht si njeri, sepse ai si perëndi nuk vdes, por si njeri, sepse ai ishte i pamëkatshëm. Vdekja, që është pasojë më ka e mëkatit, ka fuqi tek mëkati dhe menaxhoi nga djalli dhe demonët. Por në momentin që Krishti si njeri i pamëkatshëm u kryqzua vullnetarisht dhe vdiq vullnetarisht do varros, atër a i bëri shlujrë në mëkateve të gjithë njërzimin nga Adami dhe i të njëri u i fundit, dhe aq më tepër, vdekja nuk mund të ambante më, se a i shte i pa mëkacëm dhe krishtin e tretën rëtën dit unë gjallë duke mundur i pari vdekjen dhe duke qenë i pari i të njallurve për në adhën në shpresën si, si që unë gjallë krishti, e, do në gjallë në gjithë njërzit në ardhin e dytë të krishtit. Dhe atëre do të mundet armiku për fundim të që është vdekja. Pra të dashu krishtin vetëm në krishtin, Zotin ton, dhe shpëtim ton, është e mundur zgjidhja e magjive, e, e dikimi të syrit të keqë, e shdo malkimi, e shdo në dikimi dhe posedimi demoniak, i gjindeve, i zanave, i perive, i dragojve, e të gjithë që janë, e njëta gjithëham, janë demon. Sepse vetëm krishti, e, si zot njeri ka fuqi e, kunder djallë dhe demonve, sepse, jo vetëm si zot i urdhronë në ata të ljargojnë nga kriesa, por ai nuk e bën këtë në mënyrë arbitrare, por Krishti si njëri tham pagoi mëkaten tona dhe kështu nuk ka më të drejtë djallë dhe demonët të kërkojnë të drejta mbi njeriu, ëh, por dhe mbi gjithë natyrën që është bërë për njeriu. Prandaj të dashur më Krishtin, kjo është mundësia që na liron neve prej lidhjeve demonjake dhe për magji, vetëm besimin në Zotin Jezu Krisht dhe bashkimin në Krishtin nëpërmjet mistereve të kishës, që është misteri i pagzimit misteri i pendimrëfimit, misteri i kungimit. ë uh, dhe prandaj edhe kisha në ortodokse ka dhe lutje të veçanta që bëhen për prishjen e magjive ose në ndikimit të syrit të keq. ë uh, I kështeri ortodoks beson se asë në gjithë, asë njëri, dhe të zoti e Isu Krisht në shpëton, lavdimë të ju themi. Uh, dhe Prandaj, zdo lutje që një drejtojmë përëndisat, bët në emër të birit të ti, me amë të shpirtit shenjt. Dhe i Krisht ju tha aposëve, në të vërtet po ju them se zdo gjë që ti kërkoni atit, në emërin tim do t'ju japë. Prandaj, uh, si shtashtë në papërpara, dhe kisha në ortodokse, ka lutje për prishin e magjive në emër të Isu Krishtit. Shikoni qëfar është kjo lutje që e bën kleri ortodokse. Pra të lutemi përëndi i etrëve dhe zoti i mëshirës, pra no atë që ka ardhur të këti në emër të shend dhe të, të birit tënd të dashur, Isu Krishtit, dhe shpirtit tënd të, të tërfuqishëm. Largo nga shpirtit ti, zdo së mundje, zdo pabesi, zdo frim të papastër, zdo veprim të djallit, zdo magji, zdo ilaq magjie, ilujtarie, parashikimi yesh, astrologjie, spiritizmi, parashikimi në përmjet shpende, epshi, erotike, kopratësie, deje, kurvërie, shkelje kurore, plankëprishje, pa turpësie, inati, grindje, paregullësie dhe shdo të dyshim të Kjo është një pjesë e uratores të lutjes që ka kisha ortodokse për një person i cili vjen dhe kërkon dimën e Zotit Jezukrish në përmjet kishës, në përmjet uratave të kishës, kur ai ndjen se ka një posedim, ka një ndikim demonjak, ka një lidhje magjie, ka një sy, ka një mallkim, pra këto janë lutje që bën, bën në gjuhën që ne kuptojmë, bën me Zot të lart, nuk janë formula të fsheta, nuk janë pshporima, siç dëgjojmë tek fadxorët magjestarë ose dikush që pretendon se ka lutje të fsheta dhe mund të shërojë njerëzit, ta an mashtruës të mashtruar. Prandaj të, mashtrua. pra të dashur mos kristin vini mendjen në punë. ë uh, mirë ata që nuk uh, e njohin përëndin të radik ati në birë dhe shpirtin në shenë. Mirë ata që nuk e njojnë shpëtimin në Zotin tonë Jezu Krisht, që ati përëndi e bëris për dashurimin ton, si që të thotë të këngjidi si pas Aj shumë me desh i Zotin botën, sa da birën e ti që kush do që besoj të ka imbës të më po të kjetë jetë për jeshë. Por ne, të krishtë ortodoks, nuk na tolerohet që të bjem në gabime, në uh, mëkate, në tradhti të tilla që të largohemi nga besimi në Zotin Krisht, largohemi nga kisha e ortodokse, largohemi nga misteret e, e kishës, uh, nga largohemi nga uratat e kishës, ë, largohemi nga shenja e kryqit, largohemi nga uji i bekuar, largohemi nga temjani që na i ka dhënë Zoti dhe Zotit e kisha, por larguar demonët dhe shkojmë në përfallxhor, magjistar, yshtës, medium, ë uh, dhe kërkojmë për e tyre largimin duke pranuar gjerat të ndyra, të pëgëra, si nuska, ujra, loj loj gjerash, poshtërsirash dhe idiotizash, mund temi, por që i marim ato si këtë mirë qënë. Dhe e meritojmë që të vuem nga demonët, e meritojmë që të namundojnë sepse, sepse, si shtuat në shkemin në shenjë. Shërbëtori, që e din nuk e dinte dëshirën e, e Zotrisë dhe bëri diçka të gabuar do rrihet më pak se shërbëtori që e dinte dëshirën e Zotrisë por bëri diçka të gabuar. Dhe ne jemi shërbëtorë që dimë dëshirën e Zotrisë. Pra ne jemi të krishterët që e, e, pra e njohim Zotin Krisht, e dim vullnetin e tij, e dim kishën e tij, e dim misteret e kishës, e dim fuqin që kanë ato dhe nuk shkojmë aty, por shkojmë te fatgjoret, te magjistarët dhe bieniem para këtyre mashtruesve që thonë se dhe gjindet janë të kështerë ortodoks edhe katolik. Këta e në mashtrus të mashtruar, të da më kristin, mos i dëgjoni, mos i besoni, largoni për tyre me nëveri, sepse të kata është një demon, është një gjind, është një fuqi armisore që është kunder përëndis, është kunder njëriut, është kunder të krishterit. Mendoj të dashur më Krishtin që këtu ta mbyllim edhe bisedë në përsot, por takuan e takimin e ashëm, dhe e atere miru pafshim.